Shkatim bretin më ndje marë, do t'ja shkatro jetën. Princi Bret, këpralla e Vëllezërve Grim, ishte e premiera e parë që çeli dyert e teatrit të kukullave në këtë sezon të ri. Ata që zhijuan të parët shfaqen ishin fëmijët pa prindër. Me regji të Flori Kokonës dhe interpretimin e mjeshtrave të kukullave, ndërto të Sheguse Bebetes, shfaqja përcolli mesazhe të rëndësishme mbi bulizmin dhe jo vetëm. Skenografia gjysma e pjesës saj përbëhet nga animacioni dhe një animacion veprues i vetëm ilustrues ku bashkëvepron me aktorët dhe është një formë interesante ku sot teatri dhe arti është përgjithsisht i konkuruar fuqishëm nga televizioni dhe teknologjia, ne kemi zgjedhur të mos ta konkurrojmë por ta bëjmë partner. Princi Bret është premiera e parë nga 11 të tilla që do të mirpresin të vegjëlit përgjatë këtij sezoni. Në fillim të tetorit ne do të kemi Paolo Commentale, një regjisor italian që do të vijë të punojë në institucion, një nga regjisorët më të mirë të teatrit për fëmijë në Itali. Ai do të sjellë një muzikor, meqense jemi në vitin mbarkombëtar të Skënderbeut, do të kemi dy aktivitete të veçanta në nëntor me qendrën, do të kemi një muzikor për Skënderbeun. Natën e bardhë në këtë shesh do të sjellim një performancë të veçantë folklorike. Shfaqja e ndërthurur me projeksionin argëtoi fëmijët për afro 30 minuta. Hapeni me një derë, dhe të mos ndodhë, që i jepi fjallër dhe të bruke pa. Në përfundim, ata ndan emocionet dhe përshtypjet për personajet. Mësova që dhe të cilëm shumë mirë. Zgrisë të përqohu shfaqja? Po. Cili ishtë personajë që të përqohu më shumë? Ajo me gotën e vogël. Cilat personajë të përqohen më shumë? Të tëra. Princi Bret do të shfaqet në Teatrin e Kukullave përgjatë fundjavës në orën 10:30. Çmimi për të është simbolik, vetëm 100 lekë.